Oh, a është i vërtetë që kyre? Hajde në Petov, ta jap unë lopatën e çoj unë te varri babit, po po sti shiva rob. Ora se me ta shi motrën pjell. Pse share pjell rëpsh? Pse më kish hajt dje? Je veç për reklam, po hajde. çoj Ora unë se te më kish hajt dje Petov. ma hasë sa hakaj, bare Makinën gris. e ke. Ta pos telekomandën Po do pjell. t'i pres vesh. Pse shajt dje? Pse kish hajt dje? O Kari, se ki blloku zonin. Ki blloku zonin varikarist. Pse shajt dje? Pse kish hajt dje? Hajde çoj unë te varri babit. Po lene mërë varri, Preva s'mërë veshtën. baba me vete ty, o Mirë, kar. rob. Hajde. Pse e kish hajt dje, o kar, pse shajte? Pse ti kën zemra rob shim, nga ana e internetit ti kën zemra, kam për të qi rob do t'i pres. Ik ma se pa qi motrën Hajde. pidh rëp qi se pa qi familjen. O pidh rëp djal, o qifsha rëp. Mu tha si je njëri aty me shokë që njeh unë po ti qenë ke varikaris, më thanë mu kjo e varikaris tha. Të shan, o këkar. Hajde të çoj Ik, pak te qiva, rob, Petova dil, te jashtë, varri jashtë, babit, jashtë, do të jashtë, qim. Het qifsha rëp. Varikars. Da fam ky varikarist të burr. Varikarsi. Te pete. Hajdi. Ku bëre ti mër varikaris me famë, o varikars? Kar, po do famë për pëlqimi, më ka shaj dje vetë kot. O, që të bëjnë ty, o kar, o ti guqe, që të bëjnë bëjmë të kap, shurri. O, a është i vërteti që kyre? Hajde në Petov, ta jap unë lopatën e çoj unë te varri babit, po po sti shiva rob. Ora se me ta shi motrën pjell. Pse share pjell rëpsh? Pse më kish hajt dje? Je veç për reklam, po hajde. çoj Ora unë se te më kish hajt Petova. dje, ma hasë sa hakaj, varikaris. Makinën e ke. Ta pos telekomandën Po do pjell. t'i pres vesh. Pse shajte dje? Pse kish hajt dje? O Kari, se ki blloku zonin. Ki blloku zonin varikarist. Pse shajte dje? Pse kish hajt dje? Hajde çoj unë te varri babit. Po lene po mërë sti varri, preva s'mërë baba veshtën. me vete ty, o Mirë, kar. rob. Hajde. Pse e kish hajt dje, o kar, pse shajte? Pse ti kën zemra rob shim, nga ana e internetit ti kën zemra, kam për të qi rob do t'i pres. Ik ma se pa qi motrën pidh rëp Hajde. qi se pa qi familjen. O pidh rëp djal, o qifsha rëp. Mu tha si je njëri aty me shokë që njeh unë po ti qenë ke varikaris, më thanë mu kjo e varikaris tha. Të shan, o këkar. Hajde të çoj Ik, pak te qiva, rob, dil, Petova jashtë, te jashtë, varri jashtë, babit, do jashtë, të jashtë, qim. Het qifsha rëp. Varikars. Da fam ky varikarist të burr. Varikarsi. Te pete. Hajdi. Ku bëre ti mër varikaris me famë, o varikars? Kar, po do famë për pëlqimi, më ka shaj dje vetë kot. O, që të bëjnë ty, o kar, o ti guqe, që të bëjnë bëjmë të kap, shurri. O, a është i vërteti që kyre? Hajde në Petov, ta jap unë lopatën e çoj unë te varri babit, po po sti shiva rob. Ora se me ta shi motrën pjell. Pse share pjell rëpsh? Pse më kish hajt dje? Je veç për reklam, po hajde. çoj Ora unë se te më kish hajt dje, Petova. ma hasë sa hakaj, Makinën varikaris. e ke. Ta pos telekomandën Po do pjell. t'i pres vesh. Pse shajte dje? Pse kish hajt dje? O Kari, se ki blloku zonin. Ki blloku zonin varikarist. Pse shajte dje? Pse kish hajt dje? Hajde çoj unë te varri babit. Po lene po mërë sti varri, preva s'mërë baba veshtën. me vete ty, o Mirë, kar. rob. Hajde. Pse e kish hajt dje, o kar, pse shajte? Pse ti kën zemra rob shim, nga ana e internetit ti kën zemra, kam për të qi rob do t'i pres. Ik ma se pa qi motrën pidh Hajde. rëp qi se pa qi familjen. O pidh rëp djal, o qifsha rëp. Mu tha si je njëri aty me shokë që njeh unë po ti qenë ke varikaris, më thanë mu kjo e varikaris tha. Të shan, o këkar. Hajde të çoj Ik, pak te qiva, rob, dil, Petova jashtë, te jashtë, varri jashtë, babit, do jashtë, të jashtë, qim. Het qifsha rëp. Varikars. Da fam ky varikarist të burr. Varikarsi. Te pete. Hajdi. Ku bëre ti mër varikaris me famë, o varikars? Kar, po do famë për pëlqimi, më ka shaj dje vetë kot. O, që të bëjnë ty, o kar, o ti guqe, që të bëjnë bëjmë të kap, shurri.